në fshatin Vrisera në zonën e Dropullit, Drino ka dalë nga shtrati disa herë brenda vitit. Dora e njeriut ka prishur ekosistemin, duke ndërhyrë jo vetëm në shtratin e lumit, por ka dëmtuar edhe argjinaturën. Problemi ngrihet nga specialisti pranë drejtorisë së shërbimeve bujqësore, Balil Bineri. Janë detyrat e institucioneve, duke filluar nga pushteti lokal, nga bashkia, që duhet të kujdeset për të funksionuar rrjeti kanaleve të para dhe të dyta akulluese, që nuk mund të bëj asgjë fermeri, pasi janë bet fjalë pra për kolektorët dhe për shkarkusit e tyre, janë ata që quhen kanale të dyta akulluese. Janë 2-3 vende ku mund të ndërhyjet edhe mund të riparohen këto argjinaturat, pasi duke hyrë uji nga lumi, ai sjell zhavor inerte dhe kalon tokën gati-gati në tokë të pa riparushme më. Përmbytja e fundit u shkaktoi miliona lekë dëme banorëve të zonës, pasi të mbjellat i humbën. Natyrisht që nuk kalon pa dëmtuar bimët e mbjella, ose tokat, ose ato kultura që do mbjellin, por kërkon një kujdes duke filluar nga ai që zotron atë ngastër, duhet i bëj një kontrol ngastrës, të largoj ujrat e tepërta, të bëj ato që ka mundësi vetë, dhe aty ku është e mundur të kontrolloj edhe drenazhet, përveç vijave kulluese. Po kemi pasur për shembull për një zhavorin të tokës në fshatin Kodër, në instinë administrative CEPO, lumi kardikit, ka hyrë në fush, ka quar zhavor, por sigur edhe një dynim tokë të humbasësh, është një humbje e madhe, mendoj unë. Bujësia është një ndër sektorët bazë për ekonominë në këtë zonë.